Dëmet e tërmetit 26 nëntori duket se janë të pa fund. Në lagje me numër 5 në qytetin e Durrësit, banorët e një pallati hankohen se nuk kanë një përgjigje përfundimtare nga ekspertiza e cila do të deklaroj qëndjen e pallatit. Mes ditën e ditës së sotme, ata janë mbledhur dhe kanë protestuar duke kërkuar një përgjigje se cila është gjendja teknike e pallatit. A mund të futen ata brenda për të jetuar apo jo? Një pjesë e banorëve thonë për kamerën e televizionit Adrianet se për të bler apartamentet kanë marrë kredi dhe se tashmë ndodhen krejtësisht në udhë të madhe. Atëherë këtu janë rreth 60 familje. Pallati është 13 kaç, paralel me pallatin tonë është po një godinë tjetër 13 kaçe. Të dyja godinat kanë psuar dëme shumë të rënda si nga muret e jashtme dhe të brendshme. Në pjesën e shkallëve ka pasur disa konstruksione metalike të cilat janë deformuar totalisht. Problemi është që këtu akoma nuk ka një ekspertizë specializuar. Të vetmit që kanë ardhur kanë qenë inxhinierët e bashkisë me një dalt me një çekiç dhe na thonë, domethënë që për momentin struktura është okay, por një ekspertizë specializuar me aparatura ose me inxhinierë huaj nuk ka. Për momentin është vetëm shiriti kuq i policisë bashkiake, i cili ndalon hyrjen e banorëve në pallat. Këtu janë rreth 60 familje të. Për momentin personalisht po rriket disa familjarë të mi që na kanë hapur shtëpinë, ashtu janë dhe tjerët. Di që disa kanë marrë vërtetim ke komuna dhe janë akomoduar në për hotelet. Pjesa tjetër nuk e di, domethënë ka familje që edhe nuk kanë ardhur sepse mund të jenë larg. Janë duke fletur nëpër makina. Dëgjuam para ca ditësh që në mbledhjen e këshillit bashkiak që u bë, domethënë në sallën e këshillit bashkiak, kryeministri detyroi ndërtuesit që të fillojnë të riparojnë pallatet që kanë ndërtuar. Në rastin ton fatkeqësisht ndërtuesi ka ndruar jetë para disa muajsh. Firma e tij nuk ekziston më. Gjithashtu ne kemi probleme për shkak të konflikteve që kanë pasur pronarët e trullit me ndërtuesin. Kemi probleme edhe me dokumentat e pronësisë pallatit. Domethënë ne nuk kemi pajisur akoma me hipotekat për kace. Edhe duke qenë se ndërtuesi për fat keq nuk jeton më, kjo punë nuk dihet si të shkojë. Kupton, duhet një vendim tjetër nga qeveria ose një urdhër i dytë. Tu janë rreth 60 familje që janë qellë të hapur. Shumica i kanë shtëpia të blera me kredi dhe në këto momente që po flasim, kredia vazhdon, kësti duhet paguhet. Kupton, ndërkohë që situata këtu kanë kaluar 10 ditë, nuk kemi asnjë informacion të saktë se çfarë do bëhet. Kemi mbledhur këtu për ekspertizë e pallatit. Shohim kolonat, të gjitha, na japin një dokument, si gjithë tjerët, që të bëhet apo zbohet pallati. Deri tash s'ka rast një huaj. Ka na ca student, por momentin ka vojë shenjat dhe ka niku shpejt e shpejt. Problemi ne tash ta morim vesh të jetë një letër i diçka, jo kalojnë këtu 2 sekonda dhe bëhet pallati thonë. Tash jemi bletë gjithë këtu, shifë zë pallati, e shifë një vetë, këtë tash të vendosin ekspertët, gjojnë që ne dhe ne të letohemi nga shpirti. Këtë hymë direkt, organizohemi që të bëhet pallati dhe të hymë. Nga ana tjetër ju çfarë problemi keni me faktin sepse mund të diskutohet që do të jenë ish ndërtuesit ata që do të merrin në dorë riparimin e pallatit. Kjo me rastin tuaj nuk ekziston. Në rastin ton tash pronari për fat keq ka vdekur. Tash nuk e di çfarë masë të mirë ndaj nesh, por megjithatë ne themi që të morim mirë ekspertizën me letër që bëhet apo s'bëhet. E kupton? Ne akoma nuk dim gjë. Kan ardhur, kan nikur, gjepa zyshe. Po tash duhet vendosur përfundimtar. Që do ne të qetësohemi kur të bëhet, si gjithë tjerë. Po kjo është kryesorja që kolonat kanë lëviz, po na rrem, tash i kanë bëj kryq të verdhë, ti na hajt natën e mirë. Si nuk bëhet çoj, çivët kolon pas kolone, që do ne të lutohet. Moj masa, atë sa vetëm kam rënë ata po shteti. E kuptoni? Nuk kemi çfarë themi më shumë për këtë hallë që na kanë rënë. A se fillon me milimetra kuvejt? Po. Thank you.
Ja, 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 ja